Rruga Tel Haçela, të që njihet nga të gjithë si rruga e stanit, duhet të ishte një nga ato rrugë që lehtëson trafiku në stinët e verës, ku numri mjeteve shtohet në qytetin bregdetar. Pa bordura mbrojtse, pa sinjalistik dhe pa ndriçim, kjo është rruga që për të gjithë tursakët njihet si rruga e stanit. Me kamerën e Adrianet fokusuam paraditën e sotme gjendjen e kësaj rruge, ku banorët flasin qartë se rruga është lënë në mëshirë të fatit. Por kjo rrugë vë në vështirësi si drejtuesit e mjeteve ashtu dhe këmbësorët. Këta të fundit shprehen se rruga bëhet shpesh burim aksidentesh. Në kushte totale të mungesës së sinjalistikës, kjo rrugë bëhet e vështirë për të lëvizur dhe këtu është e largët ëndra për hapësira publike të gjelbëruara. Për gjendjen e kësaj rruge, mendojmë që tjetë ketë në i prit rruga këti, sidomos, nga kjo ana, jo këti, se këti është murë. Edhe kalojnë dy makina, nuk kalojnë dot këtu, dy makina, se përplasen. Nxehen shoferat, pasaj bien aty, ngremi. Janë bërë se quni i merdi me biciklet, mun aty që. Edhe gjëndësi ka pak këtu, edhe i hyni makinës këshu me gjithë bicikletu, coptu, ashtu, këtu. Kurse aju i madhi me makinë, i hapi rrugën këshu njenit, tjetëri gjiroj këshu i prishi makinën mrapa. Gjenge rrugës të shumë keqë, shka ashtu të di parma këtu me, për këtu s'ka, se kam bo, si është prishë. Ka pasë, ka pasë, gati 2-3 herë, jo shumë, ka pasë rastë, si se është bo, rruga është vështirë, shumë vështirë. S'ka lëngë do të në pleqë, për zëftin dy herë ka gjenë të mbra. Rrezik për kalimtarët edhe për makinat, sigurisht për derisa nuk ka bordura mbrojtëse. Kështu që nuk punon asnjë këtu. I kanë futur shtrumë sa më thon edhe kaq. Një tjetër problem që ndeshet këtu është te fakti që mungon ndriçimi, gjë e cila vështirëson lëvizjen e banorëve gjatë orëve të mbrëmjes. Edhe ndriçimi mungon vetëm një dritë këtu, një dritë atje. Ca punojnë, ca s'punojnë ato dritat? Jo, është ndriçim, është jo. Një pleqë kur kalojnë për zotin, shumë keqë, kështu anës mështë. Se vinë në shoferët, u, pandalu pare. Asë nuk pesin, ka dhe një plaka dhe i fëmi, me këto këthesët kështu. Premtime për këtë rrugë nuk kanë munguar, veçanërisht në fushata elektorale, premtime të cilat, si pas banorve, janë haruar shpejt. Bëjnë në gjo, se pa votime nuk bëjnë asë gjo, që të morin votat. Vetëm për zgjedhje, po. Shqyqyr që është trunë, se ka qenë për i brevë. Të ube kështu thonë, kër ka fusata, kështu thonë, dhe rrugullojmë, dhe i bëjmë, dhe asnjës ka vandorë, dhe i tështë. Një nga rrugët që të qonë në pikën piktoreske Kodërvil, rruga e stanit vazhdojnë të mbetet penges për të gjitha ta që duan të vizitojnë dhe të shijojnë këtë pjesë të qytetit turistikë.